safrani është pistili i lules së bimës Crocus sativus. Është një erës e cila preferohet në kulinari, në guzhin, për nga shia, aroma dhe ngjyra e veçantë që ajo ka. Përmban vlera të larta mjekësore në fare pak miligram, përdorim 0.03 gram. Projekti i kultivimit të safranit të Kepit të Rodonit e ka nismën e tij në vitin 2012, por bima e parë u mboll në 2016. Sot ne jemi në vitin e 7 të lulëzimit. Aktualisht, safranin e kultivojmë në një sipërfaqe prej 6000 metra shkatror. Edhe pse lulja e safranit shfaqet me një delikatesë e bukurie të veçantë, vetë bima, zhardhoku i tij, ka një forcë të rrallë për të përballuar ekstremet e motit, nxehtësinë apo ngricat. Kultivimi i safranit kërkon delikatesë të veçantë, që nga mbjellja, nga vjelja, këputja e pistilit dhe tharja e tij duhet të kryhen brenda ditës. Tek ne sezoni i vjeljes kryhet nga banoret e fshatit. Për të ruajtur cilësinë e safranit ne kemi mbajtur prodhim të kontrolluar që nuk i tejkalon 1 kg. Kjo sepse ne kultivojmë jo vetëm bio, por dhe krejt natyral, pa shtesë plerimi organik. Ne realizojmë plerim të gjelbër me korjen e bimëve të egra të zonës, sepse safrani ka vegetacion të kundërt me bimët e tjera. Produktin përfundimtar ne ofrojmë të konsumatori me paketime qelqi të sasisë 0.5 dhe 1 gram. I tërë procesi nga mbjellja, vjelja, prerja e pistilit, paketimi, etiketimi kryhet me dorë, delikatesë të theksuar dhe kushte strikte të higjienës. Safrani Kepit të Rodonit është një bimë që ofron një eksperiencë unike në gatim për çdo shef kuzhine dhe një eksperiencë e jashtëzakonshme të shijimit të ushqimit për çdo konsumator.